Kodrion, qyteti Ilir i Lashtë. Kodrion, ndryshe njohur edhe si Kodrion ose Kodrio, ishte një qytet i Lashtë i vendosur në Ilirin Jugore, në zonën veriore të malit të Tomorit, në territorin e sotëm të Shqipërisë. Ky vendbanim ka një histori të pasur dhe është një prej dëshmive të periudhës së Lashtë Ilire në këtë rajon. Lokacioni i Kodrionit. Kodrion është supozuar të jetë identifikuar me mbetjet arkeologjike të një siti të fortifikuar që ndodhet në lokacionin e njohur sot si Kalaja Irmajt, në rrethin e Gramshit në Shqipëri. Ky vendbanim ndodhet në një pozicion të lartë dhe strategjik, e cila e bënte atë një qytet të fortë dhe të fortifikuar, oppidum. Rëndësia historike e Kodrionit. Kodrion ka një rëndësi të veçantë në historinë e Lashtë të rajonit. A i përmendet në ngjarjet në lidhje me luftrat iliro-romake dhe ato maqedonase, duke treguar se kishte një rol të rëndësishëm në këto ngjarje. Shkrimtari romak Livi e përshkruan Kodrionin si një qytet të fortë dhe të fortifikuar, i cili ndodhej në një pozicion të tillë që garantonte një garnizon romak pas kapjes së tij. Gërmimet arkeologjike dhe referencat. Gërmimet arkeologjike në vendin e Kodrionit kanë sjellë në dritë një pasuri të artefakteve dhe informacionit që ndihmojnë në kuptimin e jetës dhe kulturës së Lashtë Ilire. Në të njëjtën kohë, burimet historike dhe shkencore kanë ndihmuar në përcaktimin e rëndësisë së Kodrionit në kontekstin e periudhës ilire të kohës. Përfundim. Kodrion, qyteti Ilir i Lashtë, është një dëshmi e rëndësisë së këtij rajoni në periudhën e Lashtë dhe rolin që ka luajtur në ngjarjet historike të kohës. Gërmimet arkeologjike dhe burimet e studiuesve kanë rikthyer në jetë këtë qytet ilir dhe janë burime të rëndësishme për të kuptuar më mirë historinë e Lashtë Ilire në këtë zonë. Referencat. Morton, Jacob Nathan, 2017. Shifting Landscapes, Policies, and Morals: A Topographically Driven Analysis of the Roman Wars in Greece from 200 BC to 168 BC. Publicly Accessible Penn Dissertations, Nanglisht. University of Pennsylvania. Fëqë. 37. Hammond, Nicholas Jeffrey Lempriere, Griffith, Guy Thompson, 1972. A History of Macedonia, Historical Geography and Prehistory, Nanglisht. Vëll. E. Oddsford, Clarendon Press. Hammond, Nëgëlla, 1976. Stilel, Richard, Macdonald, William La, Macalister, Marion Holland, Red. The Princeton Encyclopedia of Classical Sites, në anglisht. Princeton, New, Princeton University Press. Isëbënë 978 1400 886586.